Në Këshillin e Komunës së Tetovës në përbërjen arshme 2021-2025, Bashkimi Demokratik për Integrim do të ketë 10 këshilltar. Alianca për Shqiptarët do të ketë 3 këshilltar. VMRO DPMNE do të ketë 4. Partia Demokratike e Shqiptare 2, Lidhja Socialdemokratike e Maqedonisë do të ketë 2 këshilltar. Lëvizja Besa 8 dhe Listat Më Mirë për Tetovën 2 këshilltar. Në Komunën e Tarcës, Bashkimi Demokratik për Integrim do të ketë 7 këshilltar. Alianca për Shqiptarët 4. VMRO DPMNE 1, një këshilltar do të ketë edhe Partia e Turqëve. Partia Demokratike Shqiptare do të ketë 2 këshilltar. Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë do të ketë 1 këshilltar. Lëvizja Besa do të ketë 3 këshilltar. Në Komunën e Zhelinës, Bashkimi Demokratik për Integrim do të ketë 8 këshilltar. Alianca për Shqiptarët do të ketë 1. Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë 2. Lëvizja Besa do të ketë 8 këshilltar. Në Komunën e Gostivarit, Bashkimi Demokratik për Integrim do të ketë 9 këshilltar. Alianca për Shqiptarët 10, VMRO DPMNE 4 këshilltar. Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë 3 këshilltar. Lëvizja Besa 1, Partia e Turqëve do të ketë 3 këshilltar dhe 1 këshilltar do të ketë nga Partia e Rombe. Në Komunën e Vrapçishtit, Bashkimi Demokratik për Integrim do të ketë 7 këshilltar. Alianca për Shqiptarët 8, Partia e Turqëve 3 dhe Lëvizja Besa 1 këshilltar. Në Komunën e Bërvenicës, Bashkimi Demokratik për Integrim do të ketë 3 këshilltar. Alianca për Shqiptarët 3, VMRO DPMNE 5, Partia Demokratike Shqiptare 2, Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë 2 dhe Lëvizja Besa 2 këshilltar. Në Komunën e Bogovinës, Bashkimi Demokratik për Integrim do të ketë 9 këshilltar. Alianca për Shqiptarët 5, Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë 1 dhe Lëvizja Besa 4 këshilltar. Në Komunën e Jegunocit, Bashkimi Demokratik për Integrim do të ketë 3 këshilltar. Alianca për Shqiptarët 1, VMRO DPMNE 6, Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë 4 dhe Emajta 1 këshilltar.